Ditën e sotme, në media qarkullu një lajmë se Sinan Hoxha dhe Andra Dostani do të bëheshin prindër për herë të dytë. Disa media shkuan edhe aq larg sa ishte zbuluar gjinia e fëmijës. U tha se çifti do të bëheshin sërish prindër të një djali, por asgjë nuk ishte konfirmuar prej tyre. Vetë Sinan Hoxha ka vendosur të reagojë në lidhje me këtë lajmë dhe të zbuloj si është e vërteta. Subscribe kanalin tim që të cilët rejat e fundit nga showbiz i vendor. Sinani ka treguar se lajmet janë thjesht thashetheme dhe se nuk janë në pritje të një bebushi. Nuk është e vërtet, duke nënkuptuar se nuk ka asgjë të vërtet. E njëjta histori ndodhi edhe një vit më parë, kur për Sinanin dhe Andrën u përfalë se po bëhen prindër për herë të dytë, derisa edhe atë kohë, Sinani tha që nuk ka asgjë të vërtetë.